Drejtësi për Liridonën nuk ka pashë pasigurinë grave. Ishin dy nga pankartat që qytetarët e Kosovës mbajtën në duar gjatë protestës së organizuar këtë të martë në Prishtinë, në ndër të Liridona Ademaj. Protestuesit u dhën bojë të kuqe në rrugë, në shenjë revolte për vrasjen e 30 vjeçares, rreth një javë më parë në kryeqytet. Qytetarët të shumë që u mbledhën për të ngritur zërin kundër dhunës dhe vrasjes së grave, marshuan nga sheshi Zahir Pajaziti deri tek ndërtesa e qeverisë së Kosovës në qendër të qytetit. Liridona Ademaj Murseli u vra me datë 29 nëntor në fshatin Bërnic, disa kilometra larg kryeqytetit Prishtinë. Lidhur me këtë ngjarje, është arrestuar bashkëshorti i saj, Naim Murseli, si person i dyshuar që organizoi dhe porositi vrasjen e saj. Përveç këtij, dyshuesit të përfshirë në këtë ngjarje janë dhe Granit Plava dhe Kushtrin Kokalla, ndaj të cilëve gjykata caktoi një muaj para burgim. Fillimisht u raportua se Liridona u vra gjatë një grabitjeje, por prokuroria dyshoi se bashkëshorti i saj, Naimi, organizoi vrasjen, siguroi armën dhe pagoi 30.000 euro për të vrarë bashkëshorten e tij. Nga muaji janar deri më tani, në Kosovë janë vrarë 3 gra brenda familjes.